sportin në top cena dashonish në një proces të papar me Redi Jupin, ideologjia e procesit, me Egzipsin e Matin. Në brëma. Spaku i procesit. Që shukujem në spaku? Da të pastaj. Da s'kalim dhe koma. Me Alesi Abamin. Në brëma. Esenca e procesit. Awesome. Me Lorenzo Eminin, integritet. Në brëma. Po me gjitha me divën tonë, e tila djekë pati vindje. O zot. Happy birthday to you. Nuk duket fare. Tani, përshëndesim pak Sokol Kushtën, mi mbrëma me se vjen ish futbolisti kombëtares, pa diskutim një nga ato figurat shumë dinjitoze të sportit shqiptar, mbi gjitha vitin e lindjes time ka dalë me Partizanin kampion, kështu që 8 ditë e shtata. Faleminderit. Shqy që në erdhe, më burë, shqy që në erdhe. Në një pak edhe sëtë. Kjo në dhe. E vërtet, në mërmali gjithmonë. Imi më abedin për Vlorën, për Komtaren, për që kemi sot? Ti e ti. Ece, oke. Në Sokol Kushtën, një dorëdërritë edhe unë nga shpia, se s'qëllon shtesh që kjuta një hynë ke legendat e sinematit dhe sot. U mata pa kur bofisja. Morin telefon dhe futa me mikë. E futa me mikë, oke. Të informacioni më i mirë. Redona Koci, më mbrëma, mirëse vjen e s'modele. Tani, nuk e di tifoze me futbolin, pa diskutim, po ke një skuadër të zemrës, apo vetëm komtaren? Komtaren, më mirë. Komtaren. Tifoze gjermane, po është. Edhe ke sfera i juridikcionit, je e fort. Pak nga gjithë. Sepse në duhet një avokate si ty për futbolin. Je gati ta pranosh sfide. Po, pa tjetër. Me Redonën sot kemi histori sportive dhe jo vetë. Agron Kaplana, mi mbrëma mirë se vjen, është presidenti Bylisit, pa diskutim që ke shumë për të thënë, po mbi gjitha edhe përsa i përket gjëndjes e skuadrës, se ti edhe interesant si personaj vetë, kështu që. Mirë se vjen. Presidenti, qita thonë Bylis, Bylis, tani, me një fjali, shpjegoj pak që, se thonë, ka ikur futbol, nga flamurtari shkuam të, vetëm flamurtari atyre viteve, ka shkuar sot në bazë futbolit. Tani, së shfarë rastisht aty, në shpjegoj pak shkurtimisht pse? Absolutisht nuk është Bylysi, nga vetë emri Bylys, Bylysi është qytetë antik nga më të vjetrit në vendin tonë, 2400 vjeqarë, që që vesë fjalla Bylys do të të shumë. Rastisht nuk kemi aty? Nuk kemi rastisht. Eno Koci, Mucaj, se thasë Koci. Eno Mucaj. Mi mbrëma mirë se vjen Eno. Ske fajti se ti e njëfë si Eno për pudhës. Eno se njerëzit njofim vetëm në ata spektatje, por ti e një tifos sporti, ne që të njofim nga afer e dimë të gjë, dhe kjo është vëndi duar për të treguar. Sigurisht, për futbolin e jashtë më shumë se sa të brëndshëm, për edhe pak një urimbi futbolin shqiptar. Tani pyetje me spec direkt për Enon, sepse për shofë gjithë kohë se Enon me vëmëndje. Pyetje me spec. Me këdo e ndroje Redonën nga dy gocët e përputhen. Pra, mbi disë Ines dhe Antonetës, këdo largoje për të futur tek përputhja një keshë të tonë. Për të futur një keshë. Me sa di unë mund të ketë vënd edhe për një tretë aty, kështu që s'ka nevoj t'i ki njeri. A që e diplomati, se ti me shpirti e që të dy ato, po më pëlqen. Me qënë se kam bërë dhe shërë. Ja, nuk është nevoja jo. S'ne mund është për të tjerët aty, kështu që s'esh problemi. Se cili ka vëndin e ti, po ne dhëmë të nga sëmën. E në më duke do që të ishin e olë të curin, që të bjera hatë. Dhe gjë, unë duhet përshëndes dhe publikun që është bashkuar sot me ne, janë stafi mrekulueshëm i Pro Marketing. Faleminderit, një kompani që vërtet ka standartet shumë të larta, po mbi gjitha është knajsi të punosh aty, kështu që pak më vonë do flasim edhe do ndalim me të pjesa dytë. Ku konsiston punë aty. Okej. Tani merë situatën dhe se Sokol Kushta nuk qëllon shpesh studia. Tani, okej, flasim pak me Sokol Kushtën për duke qënë se ke luajtur me flamurtari, se kronika e që është më vonë, flet pikërisht për këtë krizën e flamurtarit, po mbi gjitha edhe për pagisat e pamara, po edhe për faktin e dënimit, blokimin e merkatës, ndërko që presidenti vazhdo në të blej lojtarë. Që shjeti të sështë lajmë i shqitet, ka si të rëtë presin. Sinani në këto momente është purim informacioni, si negativ, edhe pozitiv. Reale është që flamurtari nuk është mirë. Si rekullohet, ju asje nuk kap një thelpin, ju kap një momentin. Të moment e kaloj El Pasani, e kaloj Dinamoa, e kaloj Vllaznia, Tirana, të gjitha ekipet. Gjithmon u folë, shumull të Tirana. Në momentet e fundit,
ose të vllaznia. Problemi këtu është më madhor. Është tek një ligj. Sporti duhet këtë ligj. Don Sinani dhe kushdo qoftë tjetër. Janë kalimtar. Edhe Berlusconi iku na Milani. Por Milani nuk thikë. Ja gocën. Erdhën sponsora, to ikin ata të vinë tjerë. Don, në këtë moment, ne kemi Sinanin që për mua kabimet i kam manageriale dhe vazhdo në t'i bëj. Unë e kam mikë, po së të me thënë që miku nuk duhet ta kritikosh. Në këto moment a i po përën përsëri kabim. Pa të stuar ato të mirat që a i ka dhenë. Një gabim për së më? Për shëmull, në këto momente, flamurtari po kalon një peripeci pagjesash. A i vajtë e blenë lojtarë. Unë nuk e di kë ka pjëtë. Të pak të na i ka tisa miqë të mi në vlorë që a i si ka pjëtë. Të më dhe na i bënë në futbol themi edhe krosin, edhe kolin. I bënë të dyja. A i ka marrë një trajner që së është trajner. Êshtë manager. Manager e shumirë. Ka marrë lojtarë. Unë nuk e di si ka paguar, kur ka pas atër të pa paguar. E vërtet. Oke, ndjekim kronikën dhe do të pyes pak më vonë për të suar kuriozitetin për gjitha të që s'kam patur mundësin të sojnë. Sojnë pak çfarë ka thënë Sinani, presidenti flamurtarit. Kur janë dhe pak orë në fillimi kampionatit, fundi i tabelës po bëhet gjithmonë më problematik. Javën e kaluar luftëtari dhe flamurtari morë nga i goditje me lajmin se merkato e tyre është blokuar për shkak të mos pagesave ndaj lojtarve apo punëtorve të tjerë të klubit. Por ndërkohë që situata mbetet e rëndë, flamurtari ka afruar disa lojtarë gjatë merkatos janarit, duke pranuar vështirësitë financiare, por duke mohuar që të ketë një dënim nga ana e FIFA-s për këtë çështje. Unë nuk kam një njoftim që flamurtari për 3 sezone nuk do të bëjë merkat. Nuk kanë lojtarë të flamurtarit pa paguar, janë disa lojtarë flamurtarit pa paguar, janë një duzin që janë pa paguar. Por kjo nuk do të thotë që shpërzulluar merkato dhe nuk kemë bërë merkato për funde, për kundër, si që kam thënë, kemi mirë merkato dhe kemi mirë fort. Nga të jetër në themë që unë sfidoj gjithë shtypi shqiptare, themë, hajtë në data 22 që i gaurin që flamurtarit do të jetë një ekip i kompletuar, ashtu si ne mendojmë në këtë merkato. Gara në fakt nuk është dënimi apo jo. Blerja lojtarve mund tjetë një zgjidhje momentit, por jo dalja nga kjo krizë që ka kapur klubin. Prej vitesh ekipi endet në luftë për të mbijetuar mes më të mirëve, dhe i vetmi shpëtim vazhdon të shihet tek privatizimi. Është shumë e thjeshtë për zgjidhur. Privatizoni klubin. Nxjerr ligjin për sportin dhe ka zgjidhur me një. Kam 6 vjet që vetëm financojnë këtë klub, kam 6 vjet që kam aksionet zero në këtë klub, vetëm thjesht 100% jam i vetmi që them me krenari, me gjithë problematikat e mëdha që ka flamurtari, që qytetin tim nuk e kam cënuar as 100 darkë të tjera. Do të them me krenari, pra është viti i parë në kohën që ne jemi në vazhdim flamurtarit, janë kohët e para që në arkën e shtetit nuk merret një dollar. E përsërisë pak këtë vit, ne kemi harxuar 12 milionë euro. Ndoshta ne nuk jemi përgatitur akoma ta shkusim në Shqipëri nga futbolli bolshevik, sepse të gjithë klubet shqiptare, pra ato dy klube, ndjenin time, marrin paret nga anët publike. Kësha logika kjo, ku nëse bashkit lëm për ngronur qerdet dhe nuk shtrojnë nuk të qytetet, po kanë paja për të paguar tekat e lojtarëve, atëre kjo është një story tjetër. Shumë se kuptoj do të logikën time, kur një kryetar bashkia nxjerr nga buxheti 1 miliard lek për të paguar rrogat e lojtarëve. Koha kur skuadra financohej nga fondet e bashkisë nuk përsëritet më. Pas Partizanit, Dinamos, Tiranës, Vllaznisë, duket se edhe një qytet tjetër i madh do t'i mungojë sërish superiores, nëse situata nuk ndryshon sezonin tjetër. Në të lishtë flamurtarë në kushtet më të vështira të tje, është largim prej Buracaku, e kupton? Po e përsëris, sepse ka dhe nga këta, që kanë gjyrë ato duart të tyre, në fondet publike, kanë bajtu flamurtarën dhe t'japin edhe mëndë. Apo ka dhe nga të tjerë që kanë bërë loj loj gjerash me këto, e kupton? Edhe t'japin përsëri dhe mëndë. Unë them shumë shkurt, nëse ka që të tjerë që duon të majnë, që kanë pare fonde për t'arëzhur, letë vinë. Unë i sfidoj duke thënë që nëse ka dikush që vjen, unë i nxjerroj gjitha problemet e flamurtarëve dhe të vinë ta marrin. Po në këtë moment çka është këtë situatë, sepse do duket ikje nga lufta. Kontrata Idrizit me klubin e flamurtarit mbaron në fund të këtij edicioni. Dhe në atë moment klubi i kthehet përsëri bashkisë. Por nuk është ky i vetmi skenar. Gjithsesi për të mësuar fatin e tyre, do të jetë vetëm koha që do ta tregoj. Po do të jetë nesër, thot profeti, do të bëhet mirë vetes time. Nesër do vetëm Zoti. Unë në këtë projekt kam marrë për të investuar shumë gjatë, se çdo të ndodh. Si vlonjat, si gjukon Sinani Idrizi?
si tifoz i Flamurtarit, si pjesë e këtij qyteti? Si e gjykoj? Po të them, do ikish me vrap. Po të them, do t'ikish dy herë me vrap. Jo, do t'ikish dy herë me vrap, po në kuptimin e kësaj që... Le të gjuaj kompetenti, kuptonti. Ishte Sinani, Sokol, për ta mbyllur me ty dhe për ta hap debatin në këtë panel. Pra, Flamurtari në këtë intervistë të Sinanit kuptuaj që ka problemet e klubit që nuk u morën vesh njëri mirë, që kjo pronësia midis bashkisë dhe individit, që ke Flamurtari duket sikur akoma nuk është zgjidhur. Dhe përpasoj gjitha të tjera që ka Flamurtari në aspekt organizativ, që pasqyrohet pastaj tek loja, tek organizimi teknik, tek drejtuesi, tek trajneri, që the pak më parë. Për ta mbyllur. Kush? Jo. Unë thash, në Shqipëri asnjëherë nuk diskutohet. Don kupola. Që për mua është shteti, federata, pastaj vin bashkia. Të gjithë janë sponsora. Pak veta mund të kem blerë klubin, se nuk ka dalë në shqitje. Sinani, për shembull, është sponsor. Nuk ka asnjë pjesë për momentin. Unë e di që ai ka harxuar, dhe ajo është gjë më e mirë që ai ka shpenzuar lekët e tia dhe taksat e pashkis. 1 milion euro, thart në intervistë. Shko, për mua mund të ketë harxuar dhe më shumë. Kurse klubet e tjera, shumicat, marrin fonde nga bashkia. Po to janë taksat për rrugë. Po, do flasim me Redin pastaj. Fondet publike. Na fut në temë, po. Kurse Sinani në këtë pozicion është pozitiv. Negativja për mua është keq menaxhimi, se ai lek ka dhënë. Nuk do me thënë se ka dhënë lek dhe ka për punë të mirë. Jo, s'me fërë. Ajo është keq menaxhim. Problemet që a ingrë të kligi i sportit dhe unë e kam rritë që në 2007, që kur ishte drejtor, nuk është vanulli zjarë. Unë për që e vide Lyllin që e ngriti këtë si deputet, me kësë e dhe sportist, e ka lënë për gjusën për mua. Në moment që ligi për sportin, 5 vjetë nuk është bërë. Për mua, ajo është gjusë make. Unë nuk e di që përnë prezidenti i shoqatës futbolistëve, profesionistë, se unë nuk e di këto shoqatat. Shoqatat i përnë vetëm prezidenti. Shoqata duhet të jenë të shkëputura. Shoqata e arbitrave, e futbolistëve, të gjithë duhet të jenë të shkëputura në federata. Sindikata, apo jo, sindikata e futbolistëve. Po, shumë, futë gjitha, u kuptua. U kuptua, u kuptua. Shoqata që është kjo Edvin Lipova, është për presidentën. Ajo është liga, ki fjallën për ligën. Po, liga. Po, liga, liga. Shoqat, liga. Ajo është është asje. Pse, kur i kam bledha i ndonjerë, kur ka ka thëna i njallë që kanë presidentët, përse është. Qartë. Unë se kanë të gjurë në njerë. Ne kemi fatin e malë që kemi një presidentu. Po pre që ta pyësim, ka plana e tani, po ti se ti në vënd të Idrizit, do vazhdoje të blije, po ta kise skuadrë në atë krizë që ndodhet në këto momente Flamurtari? Është pak e vështirë të flasësh për dika tjetër, kur nuk e njefë gjende, nuk e një gjende reale, dhe unë nuk do... Këtu sërëm njerë, se zonika plana që kemi studio është president deri, se vështë përkari vështë. Dhe unë nuk do të flasë për zotin Idrizi, sepse a i di punë dhe veta vetë, por unë do flasë në mënyrë të përgjithshme. Nëse ke një pjesë futbolistëve, ose shumicën futbolistëve, anke dhe ndërvite të papaguar, që ka fituar gjyqet dhe ti u detyrohesh atyre, vjen një moment që edhe vetë regullat e futbolit të UEFA-s nuk të lejojnë që të vazhdosh më tej, sepse fillojnë sankcionet. Si që kanë filluar. Nëse fillojnë sankcionet, ato fillojnë me paralajmërime, pasaj fillojnë me një mas të letë, nëse ti vazhdojnë akoma të mos i likuidosh futbolistët, masat vinë e shtrëngojnë dhe në përjashtim. Nga Liga, nga Superliga, dhe shkon në kategoritë për parë, dytë, apo edhe në amator. Pra, këto janë masat që merren zyrtarisht nga organet më të larta të futbolit për një klub që nuk zbaton dhe nuk respekton kontratat e futbolistëve. Në rasin konkret, nëse Flamurtari ka këto probleme, atëherë është absurde që të mendoj që të blej lojtarë të tjerë, sepse duhet paguash njërë këta që ke, aktual, se po tikin ata, dhe pasaj du të mendosh edhe për ata që ka fituar gjyqe që një dit... Zoti Kaplana, jo, më te përse sa kjo gjë,
Na duhet të hymë pak, do me thënë të marim shkas nga analiza që bëhet për flamurtarin, për tyrë pak më me themeli. Ke funksionimi futbolit tonë, sepse mjafton që një president tje korekt me pagesat dhe të kështë lirë gjithë dhe është gjithë gjithë shka, sepse kënë gërç në cilin e ka rënë flamurtari, po na bie luftëtari. Atër kjo është... Skënderbeu nuk është në situatë mirë. I bie që janë tre skuadra. Unë po flisja për momentin aktual të flamurtarit. Më gjërësisht do të thotë që disa gjëra duhen rregulluar dhe nuk e rregullon dot Federata Shqiptare e Futbollit. Po. I rregullon ligji. Dhe ligjet nuk i bën Federata Shqiptare e Futbollit, po ligjet i bën Parlamenti Shqiptar. Kështu që ai ligj i shumë përfolur, ligji i sportit, që ka vite që përflitet. Dhe kishte edhe një datë të caktuar që do të kalonte sipas kryeministrit, po kalojnë muaj të tërë, ato data kanë kaluar dhe ky ligj nuk po miratohet. Ishte një premtim i kryeministrit, gjithë e kemi ndjekur me vëmendje, aq më shumë ne që i investojmë për futbollin. Por gjithsesi, ai është një ligj që rregullon një pjesë të mirë të marrëdhënieve në sport, midis shtetit, ligji dhe atyre që investojnë dhe financojnë për futbollin dhe sigurisht edhe për marrëvajtjen e vet futbollit. Pra, nëse ky ligj nuk miratohet dhe nuk kalon, këto probleme do të vazhdojnë. Nuk është e thënë që ky ligj do të kalojë dhe problemet u mbyllën, sepse probleme përsëri do të ketë, probleme të financimit do të ketë. Një ekip mund të financojë, një president mund të financojë deri në një farë dhe nëse e shef që ky futboll, pra, se edhe futbolli do të parë pak në si biznes. Por futbolli këtu në Shqipëri sot, po pra, futbolli në Shqipëri sot, për hir të vërtetës, unë e them me bindje të plotë që nuk ka asnjë klub që del me fitime. Okay, me kaq. Sinemati, Redi Jupi, avokate, boni gati për ndryrit e juaja, në stilin tuaj. Unë kam thënë dhe njërë tjetër, po e përsëris me që më bësh kak zoti kaptani, më dhe asit, si thonë futbol, që në bizneset me humbje njerëzit rëzohen, në kurse në futbol, biznes me humbje vazhdojnë. Që këtu pasaj, neve, nuk e kuptojmë cilë është fatura e futbolit tonë. Sepse çdo biznes tjetër, kur del me humbje, nuk vazhdohet. Kurse në futbol e pranojmë gjithë humbjen. Po në dojtë i thoja, zoti kaptani, a është me të vërtet interesuar federata për të pasur ligj për sportin? A ka bërë luftën e saj, është me ndërgjegjet plot, sepse shumë gjërat të mdha janë bërë, kur ka pas përfitim federata. Si zyrat, si ke stadiumi, si ke gjërat, shteti me ata gjenë gjëra të mëdhaja dhe aprovojnë dhe ligje brenda natës. Kurse ligji për sportin, që është ligji që i japi frymar, oksigjen, është e vërtetë ajo zoti kaptani nuk rregullohet brenda natës, por ama e hedh një hap pozitiv. Po kështu si është bërë Superliga. Tre ekipe i ke jashtë fare. Ti the që këto dyja kanë problemet, po dhe Skënderbeu tani para çat ditës kishte probleme me bllokimin e fondeve nga tatimet. I bi që Superliga është i Big Brother, fillon me 10, kanë gjenë me 7, kush e di kush tani i ke rrugës pas e prapë. Kuptoni kësi e qymë dhe Superliga, kanë gjenë me 7 ekipe. A mund qëhet Superliga, me gjithë halë që ka, dhe më dhe t'i vesh një emër të bukur, një gjë që kushton shumë lirë, që është në pikë të halët, dhe më dhe është në luftër për mbijetes. Ne gjenjen vetëm në të punë. Hajde ta zëbërthejmë neve të Vlorës, tani. Cili është sa është faji i Shpëtim Gjikës, sa është Silari Drizi, deri ku shkon bashkia. E gjitha bashkë është që flamurtari është për faqet zezë, është turpi i gjitha tyre që janë marrë me këtë punë. Dëgjova edhe një frazë të zotit Gjika në një intervistë që thoshte që këta dy kishin dhënë fjalën që do kombinonin me njëri tjetrin, do bënin gjëra të bukura për kryetarin e bashkisë Leli me Sinani Drizin. Tash i ta gjejnë gjuhën tha dhe për inat tim. Si puna është, domethënë që jo për inat, po për qeft Vlorës, kjo është një turbi madh që ndodh. Vlora ka, pa i thot kam shpenzu kaq milion euro, për para shpenzu miliona tjera. E kupton se që ndodh këne, hidhen miliona dhe flamurtari unbet dhe shkon poshtë, unbet historin. Dhe njëse për titull, përfundon në bëkim. Jo, ma jo e titullve, ajo e titullve është gënjeshtër së shqiptare, se ne e kemi zakon. Gjithë që fillojnë kampionatin, duhet me dalë kampion. Nuk i ndalon njëri. Nuk i ndalon e, gjithë njëse për titull. Ka një vit më parë, Tirana kishe gjitha të halë, e ne thorim shalë shpëton, sot thonë gjithë të më thonë që Tirana është për kampione, dhe i kanë gjenë hatri nga Kuksi, pse Kuksi thotë që pretendon Partizani para meja. Nëse më lejon të ndërhyj pak, përsa i përket asë pyetjes ju më bët. Unë mendoj se institucioni më interesuar për të kaluar ligji i sporteve është Federata Shqiptare e Futbollit. Absolutisht po, sepse në fundit, duke rregulluar një mekanizëm me ligj, atër do të thotë që edhe Federata Shqiptare e Futbollit
do të ketë cilësi, do të ketë financa më tepër, do të ketë edhe një... E kishit në mbledhje kryeministrin, kohë që ngullë kokën gjithë, fliste kryeministri, gjithë dëgjonin, atë dite duhet flistin presidentet dhe dëgjonin të kryeministrin. Nga troj auditori, nga troj misioni. Nuk është... Që të dëgjosh atë të kur ti ka adhim të atë futbolin... Nuk është fatkesia e presidentve ku një kryeministr nuk letë flasë, flet vetë. Po jo, unë po them nga ana sportive, nuk po them nga ana politike. Kështu që nuk bën asgjë. Atë ditë ishte ditë e shansit. Do të thonë, nuk është puna se dha fjalën ai dhe ndryshoi gjë. Ka ndryshuar gjë që atë natë? Ka ndryshuar gjë? Okej. Vetëm një sekond të Redi, do të thonë, po se është një gjë interesante që na ndodh çdo janar, është kjo ky muaj temave të lira, ka 15 vjet që duket sikur kthehemi në të njëjtin vend edhe. Klubet që skuptohet akoma statusi ligjor i tyre, që një pjesë bashkitë, një pjesë këto, dhe tani çfarë është e vërtetë që çdo gjë varet nga ligji, ja doli ligji, mbaroi historia pastaj e aspektit legal të klubeve të paktën. Pastaj kjo kthimi në biznes apo jo që të jetë një fazë tjetër. Pse gjithmonë ne e koklavisim gjendin? Pse suseru historia klubeve në Shqipëri? Kur disa janë, çu Partizani është privat, Dinamo është privat, kur ndërkohë disa janë privat, Skënderbeu duhet të jetë totalisht privat. Pse disa kanë ngel privat, disa të tjerët janë me këto hallë? Jupi. Kanë disa që kanë aksione, për shumë janë pjesë e shahas, po themi, por... Po Tirana ka me bashkimis. Por edhe aty kanë një formë të papërcaktuar të vlyrë se si e kanë, ose kanë me periut të caktuar. Jo, u bë shumë vite faktë që ne... është e gabore që lekët e bashkive të shkojnë për sport tjetë, unë ta, në mënyrë jologjike, të lukët. Do mundohem të asjarë, edhe pse tema është shumë e gjirë dhe shumë rëndësishme. Tani, në ratë parë, ligji për sportin, që do të kuptojmë të që në kuptojnë në vetë vete, se çfarë vullneti së dëshirë ka shteti, shqiptar, shteti për katës, po themi, që te që dorë nga një pjesë e buxhetit shtetit për ta investuar në sport. Pra, sepse ligji për sportin pikërisht të nuk kupton që nëpërmjet politikave fiskale, përjashtimin nga detyrimet fiskale apo dhe mënyra e mekanizmave të tjerë, të, po themi, të incentivohen bizneset e ndryshme ose personat e ndryshëm, njerëz që kanë, po themi, aktivitete dhe kanë dhe para në duar për të investuar, pra nëpërmjet lehtësime fiskale nga një anë, që këto para të investojnë në sport. Dhe praktikisht shteti privohet, po themi, nga një pjesë e të ardhurave që vijnë në buxhetin e tij, dhe ligji për sportin pikërisht të presupozon. Çfarë përqindje ata kanë ndërmend ta investojnë, se nuk, më thonë, mbas do të shpreh gabim se ai nuk është privim. Pra ti të heqësh pjesë nga një pjesë e tarë që ty të vinë në buxhetin tënd për ta investuar në sport, unë mendoj që ky është një investim, do të thënë. Tani këtu ndahen të gjithë. Ka shtete të cilat kanë, po themi, politika të tilla sepse kanë shumë dëshirë, po themi, për të investuar, do të thotë sepse e shikojnë si imediate këtë, kanë shtetet cilat kanë dhe probleme ekonomike, si që i ka kjo joni, probleme të ringritë të disa strukturët e tjere, dhe e mendojnë që nuk ka ardhur koha për të quar, po themi, 1% aj sa kërkohet për të quar këtë sport, edhe në basi gjithë përplasja këtu është. Me sa kam parë, sepse ligjë për sportin pak veta e dinë, dhe më thënë, thuhet shumë, por nuk është diskutuar shumë në për tavolinë, me sa kam parë dhe me sa informacione kam, prapë edhe ky ligj që po bëhet, nuk mendoj se i zgjidh problemet e sportit në mënyrën e dur. Edhe ky është provizor dhe do duhet të shikohet mbas disa vitesh. Vërtet është më i mirë se ligji i kaluar, vërtet lehtëson nga ana fiskale të gjitha ato kompani të cilat duan të investojnë në sport, por prap nuk është aq cilësor dhe aq i mirë saç e meritonte dhe prisë sportit shqiptar se ka 30 vjet tashmë që pret. Investimi i fonde publike të bashkive në sport tani te kjo do të hyjë. Me mënyrën se si e ka qenë e organizuar, me ligjin që kemi pasur, me mënyrën se si ka qenë organizuar, me jo privatizimin e klubeve, ose mënyrën se si janë organizuar, ndarën shoqata së shah, në fondet publike, do të thënë, investimi i fondet publike në ndërhyrjen e sportit, ka qenë e domosdoshme. Sepse nuk ka pasur asnjë mundësi se si sporti shqiptar të mbietonte. Por ama gabimi i madh që është bërë është që nuk ka ndërhyrë në mënyrën se si janë të organizuara klubet, pra në mënyrën e organizimit të klubeve. Dhe me mënyrën se si janë organizuar klubet sot, ti si të hedhësh 10 lekë, si të hedhësh 1 milion lekë, i ke janë gjitha lekë të humbura. Sepse nuk është një strukturë që është organizuar mirë për të pritur të para. Dhe një gabim i madh që vit mbas viti është agravuar. Ka qenë frikshme, kemi pak e vllaznia faktorë. Gabimi i madh që është bërë dhe që është agravuar vit mbas viti, dhe tashmë është kthyer në një farë detyrimi, dhe do të shpjegoj mbrapa, është që të gjitha ato para janë hedhur dhe janë investuar për rrogat e lojtarëve. Ndërkohë që gjithë direktivat e FIFA-s dhe UEFA-s janë që
jo më shumë se 55% të parave që vinë po themi nga investime apo sponsorizime të ndryshme duhet të shkojnë për rroga. Pra 55% duhet të shkojnë në investime në infrastrukturë, në organizim, në ngritje, sepse në fund fundit, dhe qytetarët e një po themi të një komuniteti më shumë janë të interesuar që të ngrihet po themi struktura, ekipe, zinxhir, lëvizja futbollistike në atë vend. Sepse në radh të parë ti je i sigurt që janë të interesuar për fëmijët e tyre merren me sport njërë, pasaj interesi dytë është që të shikojnë dhe rezultate sportive të performances të përkthyer në ekipet e para me cilat ata janë tifoz. Dhe madje, po të futesh të thellë, këto janë të jashtëligjshme. Pra investimet nga para publike në sport janë të jashtëligjshme. Pra nuk mund të, për shumë, un do doja që 50% i buxhetit të bashkisë shkonte në sport. Po, mbase zonjusha këtu nuk do të thonë fare, apo ti, apo ti e tjetri. Ajo do të tregojë pra, nuk mundet para atelier, po patjetër më jo. Komuniteti Vlasnia shkojnë nga Bashkia pra s'ka sukses. Ajo pasaj problemi i strukturës me mënyrë prandaj e bëra dyje. Dhe thash me mënyrën se si janë të organizuara klubet sot, edhe 10 miliard të hedhi Bashkia Shkodër dhe jo 1 miliard, ato të gjitha do shkojnë dëm. Sepse dhe sigur të dali kampion bashkia, i vjen me mënyrën se janë organizuar qytetin vetë vete, taksa paguze nuk vjen asgjë. Pra duhet të jetë mirë presidenca, bashkia, përveç atyre 5000 tifozëve që shkojnë në stadium, po ata janë pak në raport me komunitetin. Edhe na ke gjetë një ditë me shumë akademi. Çka do thotë se kemi gjithmonë kështu, nuk kemi gjithmonë kështu. Po ligj po flasim, ligj sportit. Se kam studiuar sportin. Dgjoj, me ty do të përdor ty për të kaluar pak një histori se le ta themi që ti je tifoz e Vllaznisë. Po. Je e fshehur, si këto që mos të fshehur që ka futbol gjermanis, meqenëse Shkodra ka Vllaznin dhe Gjermani. Po që Vllaznia është Gjermania. Do të jeni ca fotografi historike se diku këtu ka pas futboll vërtet. Ku ky zotria këtu? Hajde çik, çorçi kam këtu. Si ka mundi? A vjen se kemi kujtesë. 30 vjet njësoj burr, si ndryshove? Ama hajde këtu, hajde këtu. Tani kemi një foto të bukur. E ke bardezi, po këtu është gjithë historia e flamurtarit. Tani emrat me radhë. Fillon nga i sipër atë. Ziaj. Ziaj. Me mushin. Kteu çik tek shumë. Jo, tek gjysmë nga kamera, gjysmë nga kjo kamera këtu. Ja. Ziaj. Po, vazhdo. Rahmet Petro. Petro. Petro këtu. Me mushin. Me mushin. Ziu. Ziu. Taulia. Prapo. Po, Daulia. Daulia. Po. Prapo. Qënteta. Iliadi. Kështë tili shkurti. Mëna shkurti, thoa. Qipi? Dhe kushtën. Dhe kushtën. Dhe gjo, po këto bluzat me robe, më këto bluzat me robe, gjithë gjithë të blok këto bluzat me robe, atë e kurigo. Këtë s'ke shëfare. Ka qenë mod atë? Në ka qenë mod. Këto me robe, ka qenë gjithë. Qa do të thotë kjo fotografi? Në Barcelon. Barcelon, qëfar viti? Qa tere e Vasilis përnë dhe të bënde foto me ty, ku është Vasili këtu? Si, pas ka lënë kështu të shkojnë në Barcelon. Nga i këtë Vasili në Barcelon, nga i këtë Vasili në Barcelon, këzim. Ska talë foto të dërë Sokoli, ku të dhe? Dhe gjo, në ato vite që fletë Kushta, ka qënë në 5 djecën e më të mirë të botës, imagino pak, të lojtarve, 5 djecën më të mirë. Unë. Imagino pak se ta... Redona, tani, pyde për ty dhe për Alesin, për shumë më shumë për ty. Po të rinjë dhe sot, do më dhe që dalin për klube, krasoj qimi këta, se ka të një qënë trendin në të kohë, ka qënë qytet më nga më të kërkuarit. Ka një qënë më burra. Ka qënë më burra. Më burra. E, të lutëm, rrjetet sociale mos të marrin këtë, jemi neskët. E ta e donë. Alesi, hajtë të thymi qik me nëzat pyti që ke për Sokol Kushtë, nga të tua. Hajde. Atëherë, unë duhet apysja pak në fakt më mirë flamurtari i Gjikës, apo kuj i Drizit? Në ty mishë nuk kam qënë trener dhe president. Do më thuar sa kja rëgjuar, që të nëzirësh konklusion. Asin lek, se kam pagur unë. Tani, kota që shna Shkodra, në moment që ti rëgjon $1 milion, dhe rukët i keme gropa, këto pranoshti, ka ekip. Unë do të pranoj ekipin më mirë amator. Amator të jetë. Dhe më mirë të shkorin ke gropat? Të më përshin gropat. Po pra, po. Tani, unë kam kaluar dhe vetë në El Pasan isha trener. Në 2004. 2004. Në mua ka qenë ekipi më i mirë që kam stërvitur. Por ishë në vënd fundit. Atë vitë, El Pasan i nuk ra në kategoria. Dhe bashkja ka pakur shumë lekë. Vitin tjetër tolin në kampion. Do dhenë,
Unë detyrova të vija unë trener nga Vlora. Të më... ishe një pakja shumë e lartë. Të them drejten, më vindë të turpë të mirja i shumë lekë. Pas jesë ke ishtë dorë nga këto? Ku i gënti, o kampionë, në kampionë, i ke? Gjithë më këshu ke që? Tani ma se kam dhe fatë. Në të regoj një anekdotë për Vasili Rusin, të në me Vasili Rusin. Ne i gjë që së shtë në asjerë, të dodhe, ajde, së shë rasti. Dark, grotë në përshpike, o gjaqet, ajde të gjënë një shqiptarë. Ne i gjë nga to që se di njëri. Dhe episod. E, duhet nga të smimi nervorë. Duhet nga të smimi ti. Ja ku e ke, këtë ke, kjo është historia, kjo është historia, gëzim, bëj një nga si nervon. Nuk e ditë, më thënë, se... E, është, jeni, është lakë, është, ishte këtu Agustin Kolla, dhe ishte qikë më të përgatit. Jo, që, Agustini nuk është se kanë drejtë shumë, më shumë kanë drejtë me mua. E qartë, e qartë. Agustini s'ka kjena asjeri kur më lorë me Vasilin. Aaaa... Unë shumë i zënë e kohë se kalova në përkurmullime. Me Demolari, me Kollën, me Josën... Me kërë jeti në dhomë në stacionet e flamurtarët në atë kohë? Me kërë kishe më shumë? S'kisha si ve, isha vedhëm unë me Demolari. Alesa, pyre tjetër, vazhdo. Me që se ishin të kampionët, qëfar duhet ndodhë që flamurtarit bëhet kampion? A mi që, insistimin duhet të moshat. Mi që ofse ne insistojmë të moshat, ato lek që ne pakuajmë për loj-loj në gjyrash që vinë ekip, Flamurtari, Vlasnia, Kavaja, kanë qenë ekipe që prodhonin. Dhe duke stimuluar këto mosha, unë të vë pasë që këto mosha të të kthejnë lehun. E vërte. Të investim. E shërë që të kredi, po të ma. Në këto momente, ne në Vlorë nuk kemi asim vlonjat, po thuese. Që luan për Flamurtarin? Po ke moshat, vazhdojnë ke moshat Flamurtari? Kam paca, kam dhe një njëri unë tima të i fejzë, është lojtari mirë shumë. Njëri është psikologi. Në moment që ekipet e moshave punojnë, vendën një mosh për të lozur dhe nuk vinë ekip parë, ajo është një si tel përqus negativ. E qartë. Personi tjetër është negative. Pse? Se unë zove dhe në ekip parë, thotaj. Pse të pisë tërvidjekon? Plus edhe këj brezirë që mi lastuar. Që ke bo filozofti, do të marrë në federatës, mos merë lila sindikat, se këshë i vëtë boshte. Edhe vendoste me këshume grupa i. Po që ne e sindikat u mirë. Pse sindikat më bërësh drejtë e futbolistëve, të shkonë ty kjo? Po unë së fërkoj do të kulizin e prezidentit. Pra ndaj që ka ullë të këlltuku. Nuk i tim të, nuk i tim të. Jo, të këllëm, sindikata është e pavarur. Apo e varur? E pavarur. Pani, e varur. Nga presidenti apo e pavarur. Unë nuk e di, unë në moment që Lila është pro-presidentit dhe pro-me presidentat, është i varur. është i varur. Qartë, qartë. Dhe mua nuk më përqenë varësia. Ok. A i duhet jetë në oponentës me presidentin, në moment që dy lojtarët ati janë të papaguar, a i duhet të bëjë ndalim. Kjo në fund gjithë në përso kakë për pytet e veda. Qa për të gjithë, oke? Kjo është e fundit. Pse tifozët Vlonjat mbajnë rekord për sharjet në stadium? Apo nga që janë nga Vlorë? Jo. Jo, ti si kotë se vokëll nuk e ti sa këtë dalë jashtetit. Kam dalë që. Gjithë bota ka krajina dhe krajina. Shumë, po të jemi këtu në Itali që jemi afer, tjetër si dhe në Napoli, tjetër në Milano, tjetër në Bari. Problemi është, njerëzit kanë psikologjit ndryshme, mentalitete, edhe gjakushit ndryshme, në kortës është më i butë. Vlorë është me jekër, por futbol është një tension, një presion. Unë shumë që dhjetën karbilos me 15.000, 20.000 spektatorë. Ata janë stimulusat. E vërtet, e vërtet. Ata janë stimulusat. Aman, letë shajnë, letë të përbushin stadiumi njerë, se mori madhe. Më mirë të të shajnë, apo si në këmë falë të fundit. Apo në si në kavaj, këtë të shenë, e shitën. Të zjedhësh. Me zi të gjuam, Kavaj. Me zi së bërtasin. Sine? Êshtë dhe një gjë, se thot Alesja që pëse mba rekordin Vlorë. Ate nuk e dim që mba rekordin Vlorë. Me, kusë si përë. Po edhe një gjë, ka që ta marri vesh Alesja, që më Vlorë, edhe komplimenti vjen si sharje. Edhe ka marri jeri, ta mërë për një sharje. Gjepe për një dhe një. E në falë se jemi në fund të kse pjesë, su angazhove shumë, po ta përmi fytim e spese ty, apo ta bërë një. Tani, si situata, pa mirë ke përputhen apo këtu? Se këtu ka shumë akademisot, po edhe zhjemi. Tu me interesante me të ndrejtë. Tu me interesante me të ndrejtë. Kani, këtë një konkluzion që arritin të pjesë parë. Përveç se halët e flamurtarit, situatën në ngjitjet Bylisit. Mendoj nga i gjithë fakti, arsyet problemi kryesorit futbolit shqiptar për mua mungon pasioni për vetë sportin.
kryesor, ja më duket sikur është kthyer në një biznes ku vetëm njerëz që duan të përfitojnë para nga e gjitha kjo, po. Edhe s'po përfitojnë, po mirë. Edhe s'po për... ato nuk i dihet se mund të kenë mënyra të tyre të fsheta që mund të përfitojnë diçka, ato fonde mund të hyjnë në një farë xhepi, nuk i dihet. E not bëjmë pyetje. Po emisioni Manushit, vetëm me pasion bëhet, s'bëhet për para asgjë. Jo, për para sigurisht që bëhet. As në vend diskutim, por ka një far pasioni vetë sporti, duhet të them. Foli, foli, Eno, foli se merr shembullin e Cristiano Ronaldo. Mirë se pa para. Ma më shpirtit. Merr shembullin e Cristiano Ronaldo, sa ai nuk i ka fituar të gjitha ato trofe dhe të gjitha ato tituj për lek. Sigurisht leku është ajo që erdhi më mbas, por ama atë e ka bërë për vetë pasionin që kishte për të bërë futbollin për tani. Ronaldo, ti pse shkon aq lart? Mirë, nëse do shohim, do shohim të më mirë. Ne tani nisi pra. Bën ky brez, ky brez ka përgjën kollaj kufirin. Po mirë, them ti ka shumë për këtu. Ja brezi ti, jam i dëshuar që ta bëj edhe këtë pyetje me stil për futhe. Manush, rregull. Kë do zgjedhësh për date midis Alesios dhe Redonis? Ke një date siguruar, financuar nga ne? Varet kush do dali me mua. Atëre, njëra të dyja duhet zgjedhë ty. Keni kohë pjesën e dytë. Pjesën e dytë. Si të sigurohesh për kufë të zgjedhim vajzën. Ky pas ka shumë pasion, kështu që mendoj që do zgjidhë këtë. Do zgjidhësh nga të dyja. Jo, quhet, nuk quhet date. Lek nuk merr. Po jo se jeni brenda familjes. Jo, sa mori vesh këtë diskutim me Lekun, ju siguron. Ka alergji. Edhe ti Redona si ke marrëdhënë me Lekun? Redona si ke marrëdhënë me Lekun? Mirë si gjithë. Jo, do të them një tip që shpenzon, që shpenzoj pak. Seriozisht? I po shpenzove, duhet ma. Sukses që mirë i ka mërë dënjet me lepër. Një pytje tjetër se më ndimon se të një dy visionet tani. Ti do doje të ishe, të jetoje më pak dhe të ishe miliardere, apo të jetosh gjatë dhe të ishe varfër si që jeti këshu? Se gjithë më shumë në ekstreme, një mesme. Me një ditë shumane? Një mesme. Për që e një mesme? Një mesme. Më në dua kësu, ajsh ditë që kam. Më mirë pak. Momenti sponsorit ton zyrtar, Bira Peja. Jam si Bira Peja, më mira e gjithave, e falenderoj, më sponsori ju në general, gjithashtu Bira e gjithë shqiptarve, a bitem dhe vetë si e pika i sumë, edhe një. Gëzuar. Edhe një është slogani. Gëzuar.